Ashtu si shpritej dueli i javës së dytë të Superligës së voleybollit shqiptar për femra, Vllaznia Skënderbeu ka dhuruar spektakël. Në prezencë edhe të presidentit të Federatës Shqiptare të Voleybollit Erlind Pëllumbi dhe atij të Vllaznis Florian Zekja, por edhe autoriteteve vendore që ndoqën ndeshjen nga tribuna VIP e Qazin Dervishit, sfida në fjali ishte një vitrinë më vete për voleybollin shqiptar. Edhe pse Vllaznia nisi më mirë, është Skënderbeu që fiton setin e parë me rezultatin 22-25. Voleybollistët kuqeblu të drejtuara nga trajneri Besnik Klisha nuk dekurajohen dhe kundra përgjigjen duke fituar setin e dytë 25-20. Spektakli i vërtet ishte rezervuar në setin e tretë, ku rivaliteti, emocione dhe dramaciteti ishte i pranishëm gjatë gjithë kohës, ku me pikë shtesë korçaret fitojnë setin 24-26. Efekti psikologjik i humbjes së setit të tretë ndikon tek Vllaznia që përfshihet në shumë gabime duke dhënë mundësi Skënderbeut të drejtuar nga trajneri Orlando Koja të fitoi me lehtësi setin e katërt me shifrat 25-15 dhe gjithë ndeshjen me rezultatin 3-1. Ekipi unë tregon sepse është i ri, por dhe ekipi tu kanë i ri krijon diferenca dhe boshllëqe. Normalisht unë them që ne duhet jena optimista dhe do shpresojmë se ky ekip ka me bëhe shumë mirë. Dhe pavarësisht kalendari i vështirë sepse na ka në ra deri momentin se ne të koledona na kanë rënë kalendari shumë i vështirë me ekipin që janë shumë më para nesh, do të jenë realista dhe siç dihet Skënderbeu është ekipi kampion i vitit kaluar, por unë di me thonë që ne tregume se kena forcë, tregume se kena potencial, tregume se dina me lujt, dina me bëj gjona që mund të rivalizojmë çdo ekip. Por ka momente sepse kishte dobësie, kishte momente që i tregume dhe i vume shumë vështirësi siç e keni vënë me setin e tretë që ishte duke mos setin e tretë duke fituar nga ne, por aty ishte 2 pikë sepse ishte 23-23, 24-23 dhe mund ta mbyllshim 25-23. Ma ekipi që nuk është pjek akoma, shpresoj që në vazhdimësi do bëjmë edhe shumë më mirë. Dhe do vazhdojmë të jena pretendente sepse është një investim një herë që do u bë me lojtar të huaj, është një investim që ne jena duke punu me këto vajza, jena të punu shumë fort. Dhe arsye sepse ne vazhdojmë të thonë jena pretendenta, ne vazhdojmë të thonë sepse është një ekip që është UIZ-a që ka dorë kampion vitin e kaluar, po ashtu është u ndërtu ekipi i parë me këto vajza. Kështu që prandaj ne shpresojmë për mirë sepse do pretendojmë që të synojmë kapin majet. Okej, kampionati sa ka filluar, janë dy ndeshje, keni me ardhur edhe ju falenderoj që keni me kanë shpresoj çdo ndeshje, keni me pas shumë atmosferë, keni me pas shumë bukra për shiu, kështu që unë besoj që kampionati sa ka vazhdu, nuk ka asgjë më shqetësu. Fitoria gjithmonë është rëndësishme, sidomos në jashtë fushën me një ekip të fortë si Vllaznia, kështu që janë 3 pikë të çmuara për neve. Ndeshja ishte në pjesë më të madhe ishte e barabartë, kështu që akoma më vlerë, dominuam vetëm set në fundit, por mund të themi që jemi të kënaqur. Skënderbeu gjithmonë me objektivin të fitojmë titullin edhe nuk është një rrugë e gjatë, por ky është objektivi primar i jonë. Pas dy humbjeve rrallëzi me Partizanin dhe Skënderbeun në javën e tretë, Vllaznia luan në transfert me Tiranën.